Si të shmangim dhimbjet e shpinës kur punojmë në kompjuter nga shtëpia. Në kohën kur bota po përballet me COVID-19, shumica e njerëzve kanë nisur të punojnë nga shtëpitë e tyre. Ja disa këshilla se si të qëndroni ulur në mënyrën më të rehatshme duke mos i shkaktuar dëme fizike trupit tuaj. Ndryshoni vazhdimisht pozicionin. Është shumë e rëndësishme për ju që të ndryshoni pozicionin vazhdimisht, sepse të qëndrosh ulur në një mënyrë gjatë gjithë ditës mund të çojë në dhimbje shpine, qafe dhe krahësh. Vendosni një jastëk nën karige. Vendosja e një jastëku të hollë në karige mund të bëjë karigen tuaj të zakonshme shumë më të përshtatshme. Laptopët asnjëherë nuk do të mund të jenë mjaftueshëm ergonomik, sepse monitori është ose shumë poshtë ose tastiera do të jetë shumë lart. Ideja do të ishte që pjesa e sipër me monitorin tuaj të jetë vetëm pak në nivelin e syve tuaj, në mënyrë që të mos keni nevojë ta sforconi qafën për të lexuar. Nëse punoni një detyrë që kërkon shumë kohë leximi, vendoseni laptopin tuaj mbi ndonjë objekt, si për shembull mbi ndonjë libër apo kuti këpucësh, në mënyrë që të jetë në një nivel me syrin. Pastaj, kur të keni nevojë të shkruani, uleni atë në një nivel që ju mundëson që krahët tuaj të jenë në kënde 60 gradë. Bëni pauza. Shumica e njerëzve bëjnë pauza për të ecur kur janë në zyrë, por kur jeni në shtëpi, keni një farë tendence për të qenë vetëm të përqendruar dhe kështu mund të harroni. Ngrihuni dhe ecni përreth, bëni ushtrime të zgjatjes së muskujve në tavolinë.